Zakonisht, zoti Konjufca del në për intervista masi qeveria lëshon për adishka. Nese keni vrej gjithmonë, ky ka dalë në kësi intervista, qof një media, qof tjetër, kur ka ndodhi shka, edhe shërben si një farë amortizu, si amortizatori politik i Albin Kurtit. Herën e kalume, këtë thonë Lenar. Do më thonë, ky soher e sho, ose soher ta shohim zotin Konjufca, nese nuk i informata që ka ndodhë 10 ditë të fundit, 2 javë të fundit, dije që qishka ka ndodhë. Dishka olshu pe edhe tashti zoti Konjufca ka me dalë aty me ndreq edhe me trullos pak militantet, me ja vizatu pak me ngjyra ato që ka ndodhë. Tash, nëse e dëgjum deklaratën e ti për manastirin dhe qanë, respektivisht për vendimin e, zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuse, e quajti kompromis, që i bjen që edhe për asociacionin, qeveria jonë për një kompromis. Po thade? Njohen de, de facto. Po jo, të njohja de facto, po flasim për diçka tjetër, mal për shkak se njohja de facto, realisht, do të ishte e mundun, nëse flasim tash me këtë marrëveshjen e Ohrit, nëse gjithçka kishte më shku paralelisht, se zoti Konjufca na ka thonë se po, asociacionin na e bojmë hap mas hapi, po fundi i procesit një farë formë më konë njohja de facto. Tash po thotë se na e bojmë asociacionin, vëllimisht me njohje de facto, me kompromisin e njohjes de facto. Zoti Konjufca është ai që para pak ditësh na ka thonë se BE-ja na ka imponu draftin. Nuk ka drejt BE-ja me na imponu draftin për statutin e asociacionit. Na e bojmë draftin vet. Cilin draft? Njëjtin draft që shefi i ti, partijak, në këtë rast, zoti Kurti, e ka pranu. Na ka thonë drafti është okej, ose kryesisht okej me vërejtje që i kemi dërgu. Pra, këtu jemi të fol për loje në policit mirë dhe policit keq, për ata që e kuptojnë që më thonë ose ju kujtohet, ku zoti Kurti, pavarësisht se, si që thanat intervistën që përmandëm, ka herë i te i kalën kufit me këmgulljen dhe insistimin e ti, por pranën me u këthy mrapa edhe me e bo ato që ka thonë nuk e bëjë, zoti Konjufca në anën tjetër del edhe na tregon që ne jemi zbut situatë, më thonë jo se nuk është kështu, nuk është ashtu siç duket në një farë forme, për shkak se këtë diçka tjetër është vendos, edhe na kemi bë për këtë arsye ose për një arsye tjetër. Përndryshe, ajo nëse zoti Kurti e konsideron strategji këtë që e bën vazhdimisht që një herë po e vendos në thojza provokon, kuptimin që e ndërmerr një veprim, edhe pastaj kur bëhet shumë e madhe reagime kthehet mas, edhe e pranon, veç duhet më thonë që ai po e bën domin. Dhe më thonë, po e bën domin me një qështje, pasaj po këthejet pe pranon edhe si kur po provon me e riparu. Por kur domi bëhet është tirë për me e riparu. Nisë të vinë mendoj që ka mendoj dhe për qështjen e dinarit, për shkak se edhe zoti Kurti e ka ditë, natyrisht, se nuk është shumë e letë që me një regulore të një institucionit pavarën, që e quin, po që gjithmonë i varën prej njerëz dhe partijak që i quajnë aty si që është Banka Qendrore e Kosovës, mund të më rregullu çështja dinarit. Do duhet, është budallallak me mënu dikush që çështja dinarit në Kosovë rregullohet me një zbatim një rregullore të Bankës Qendrore. Personalisht,